Një tradit më shumë se një dekad në akullore. Fatlind Recepi, pronari biznesit të akullores me kënaqësi, thotë se kjo ide ishte vërtet e kënaqme për të, e që inspirua pasi në mënyrë të rastësishme vite më parë ishte punësuar në një biznes të ngjajshëm, për të hapur më vonë biznesin e ti e për t'ju kthyer ky profesion në pasion. Tradita e jonë, si familjarisht, për mua e për vllahën, është qysh më para një dekade gjysme, fillimi me punu si akullore shetës këtë lami, edhe më ndaj kena vazhdu, kena punu me këtë lami, edhe prej vullnetit njerëzve të mirë, kena ardhë me një fond që me post një ide të mirë për njerëz që na respektojnë, me hapë një biznes si kjo që është tashmë me kënaqësi. Vazhdojnë e punu, shkon mirë, kemi punuar para disa vite njëtën punë, tashmë është viti 4 me këtë biznes, shkon okej, okay, njëna të knoqër, me shpresë tjetë knoqër gjithë klientët tonë. Po, këtë punë e bëjmë me shumë pasion, për arsye është më tashmë edhe që punojmë shumë mati me këtë biznes, dhe jemi rritur ashtu me thonë me këtë lojë biznisi, në shërbim. Një ndër arsyet është edhe emri me kënaqësi, për arsye që puna që bëhet këtu, shërbimi, korrekcia është me shumë kënaqësi për gjithë klientët tonë. Nga sezona në sezon, produktet në lokalin me kënaqësi ndryshojnë. Nga menyja në të ftohta deri tek ajo me të nxehta, Recepi tregon se çfarë shërbehet. Janë gjitha recetat tona. Produktet tona pranverë, verë, ashtu me thonë, që janë freskuese, janë pije freskuese dhe akullore freskuese, vazhdo vetëm pranverë, verë, mandej vjesh dimër, vjen menyja e nxehtë, që është me ushime edhe pije të nxehta. Akulloret janë drejtës, vanilë, çokoladë, kurse të pijet ka limonadë, borovnicë, portokallë, mjedër, vishnje. Kurse dimrit, ushqimet e nxehta janë wafel, palaçink ose palpeta. Pijet ka çokoladë të nxehtë, kafe, çaj, prej menyës të nxehtë. E kur bën një punë kaq të gjatë, ajo çfarë të jep më së shumti emocion është takimi me klientë të vjetër, të cilët ndër vite kanë vizituar e përcjellur punën e tyre. Po, kemi klientë shumë që jemi motë ashtu më thon me tash bëjmë shërbimin ndaj tij. Edhe e mira e saj është që kemi edhe shumë fëmijë që janë kanë shumë të vegjël me një kohë kur i kemi shërbyer dhe tash kanë ardhur me një moshë madhore. Jemi shumë kënaqur kur i shërbim ata personat. Me kënaqësi është emër i njohur si një prej lokaleve të preferuara ku qytetarët Ferizajas pëlqejnë të konsumojnë akullore produkte të tjera. Kryesisht shërbimet këtu janë shërbime merr me vete.